but also se agatir nissons per famine që vëris me tre shkort. Së di është qëndrimi lëtikës nuk keni një marveshje me ta, keni një qëndrim? Po është dita fundit që duhet shtjerët mandati 15 ditorë që Zoti Kurti e ka tash dhe naturisht ka propozu që kërësia ku vendit. Nuk e di, nuk kam njëri a ka vendos kërësia ku vendos, që gjithë që është e procedurale, ma shumë besojmë që deri atër ka ko me shtjerë gjitha mundësit për arritin e marveshjes. Do të shfridzot ko a mbetun për me shtjerë gjitha mundësit që më mri marveshja. Falim, Gjeri, a më të shëtë? Êshtë po, ja, po, si po.